Samsung Galaxy S24 sapo është prezentuar dhe këtu kam listën e çmimeve me të cilat do të shitet në Shqipëri. Fal Galaxy AI me S24 ti tani mund të flasësh në çdo gjuhë të botës, pasi Live Translate përkthen në kohë reale çdo telefonat dhe mesazh. Transcript Assist përdor AI dhe teknologjinë Speech to Text për të transkriptuar, përmbledhur dhe madje përkthyer regjistrimet. Chat Assist mund të ndihmojë të shprehësh në tonet e duhura të bisedës për të siguruar që komunikimi të tingëllojë ashtu siç ishte synuar, si një mesazh i sjellshëm për një koleg ose një frazë shkurtër dhe tërheqëse për një postim në rrjetet sociale. Po bën scroll në Insta dhe dikush sapo postoi nga një vendodhje që nuk e di se ku është, në Circle to Search mjafton të qarkosh dhe pa dalë nga aplikacioni Galaxy AI do të tregoj eksaktësisht se për cilin vend bëhet fjalë. Edhe Note bëhet AI pasi shënimet dhe regjistrimet audio mund të përmbledhen në pika kryesore brenda pak sekondash. Nëse flasim për kamerën, këtë vit në versionin Ultra nuk gjej më lente me zoom optik 10 herë. Ajo është zëvendësuar me atë 5 herë. Tre shërbimet Pro Visual Engine, Quad Tele System dhe sensorit Adaptive Pixel premtojnë cilësi shumë të lartë në çdo shkretje, madje edhe në zoomin 100 herë. Kur vjen puna tek editimi, Generative Edit ndihmon në lëvizjen e objekteve kudo në foto dhe mbulimin e hapësirave bosh, ndërsa Edit Suggestion përdor teknologjinë AI për të edituar imazhin. Për sa i përket dizajnit, tani ai i jashtëm përbëhet nga titani me një material mat në pjesën anësore për qëndrueshmëri më të mirë në dorë. Versioni S24 Ultra ka një ekran të shesh 120 Hz deri në 2600 nits me një shtresë mbrojtëse 4 herë më të fortë se një vit më parë dhe një cover mbi xhan i cili ul me 75% reflektime. Ka akoma më shumë, por këto do t'i zbulojmë sapo ta marrim në dorë. Dhe nëse po prisnim për çmimin, detajet i gjeni këtu.